Avokat, me qënë se jemi në kuadër të zgjedhjeve lokale dhe vetëm pak dit për para nisjes së fushatës, dua një opinion të ndin personal sa i takon garës së krye qytetis, se ti ke thënë gjithmonë që Tirana është ajo që vendos në çfarë situatë është apo jo qeveria. 6 kandidat për Tiranën, si e sheti garën këtu? Të 6 nuk e mundin do të kryetarin aktual të bashkisë. Kanë dalë sondazhet i kanë të ulta këta. PD-ja nuk arrin dot as 35%. Le të thonë këta gënjejnë. Nuk e mundin dot. Po s'mundet dot ai se këta s'kan figura tani, ne e kemi biseduar. Pse s'doli Saliu ta mundte? Po, sakrifikoni. Ai thotë janë figurë botërore. Të sa futi kandidaturën të mund të velin. Shikoni këto ndodhe. Pra. Më kuptoni ku jemi. Dëgjoni mua. Jo, kuptova, kuptova. Ata kanë nga opozita shqiptare është e gjitha flas gjysma, ajo pjesa e Saliut. Ajo ecën nëpërmjet liçenit të gënjeshtrës Sali. Ka një liçen Saliu, mbushur me gënjeshtra. Poetikje sot. Nuk kanë vler historike fare. Okej, mirë. Ky është mendimi yt për Bashkinë e Tiranës, po do kemi mundësi edhe në ditët në vim të flasim përsëri për një analizë më të gjerë për gjitha bashkitë kryesore. Do bisedojmë step by step. Step by step, patjetër. Po ti je gjithmonë kaq poetik, shumë mirë do ishte. Kur ju dalin jo, dëgjoni. Po, më jepni dhe merni, do të fillojnë sondazhe, do të plasim funksion sondazheve. Pa tjetër, do marim gjithë sondazhet e barometrit një nga një këtu bashkë të dy edhe ti analizojmë të gjitha. Faleminderit shumë, avokat, për bisedën. Edhe të ecim, vi në studio dhe ti e di që unë vi atje në të studio. Hale. Faleminderit.